Unë jam shumë i ndishëm. Më një herë kohë, gruja më bëmë ndekun e kohë. Kjerë të qesë naftë për gjithë dhe ditë, ja qesë ka dy herë. Haku që me konë në ofti tozë se qashtu e lip, masina e lip qashtu e. Se di që apëndodhë në këtë shtetë heqë, ju qëllë me fabrika me krejtë, papunësi e modhe, investiturët e ujë patëm njerë kinezë, gjithë shka njerë, po ja bëjshë më avon për 50 centë, shkumë me dha ta. Vizat, s'nelë shumë vizat. Dhe i t'nelë shumë e vizat, mi thonë mu më dela foti pasur të dëstë, për di që më bëkshës,